Mëngjesi 11 shtatorit të vitit 2001 ishte një ndër ditët më të zeza për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe mbar botën demokratike. Shtetet e Bashkuara të Amerikës çdo vit përkujtojnë rreth 3000 viktimat e sulmit terrorist. Ata sot po përkujtohen edhe në Kosovë. Uljen e flamurit në gjysmështisë për nder të viktimave të 11 shtatorit 2001, të sheshi dhe shtatorja me emrin e ish presidentit amerikan Bill Clinton, e ka bërë garda e nderit të policisë së Kosovës. Agim Regjepi nga shoqata Miqtë e Amerikës tha se 11 shtatori e ka tronditur gjithë botën. Normalisht ai veprimi ka tronditur edhe popullin shqiptar, veçanti neve sepse e kemi pas Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aliatin strategjik, aliatin që gjatë historisë ka punuar shumë për interesat tona. Ai deklaroi se veprimet të tilla tregojnë që institucionet të Kosovës e vlerësojnë ndihmën që kanë marrë nga Amerika. Gjatë sulmeve të 11 shtatorit 2001, për të cilat përgjegjësinë mori Al-Qaida, vdiqën gati 3000 njerëz.